Në faqen 4, në pasusin e para fundit, ku thuhet, me nenin 132, paragrafi 5 të ligjit për procedurën e përgjithshme administrative përcaktohet. Nëse është e nevojshme, organi e pror mund të urdhëroj organin kompetent që të formuloj aktin që do të nxirret nga organi e pror bazuar në udhëzimet e këtij të fundit. Pra, PZP-ja është thirrë në këtë nen, sepse ka të drejtë të thirret në ligjin mbi procedurën administrative, andaj edhe ka urdhëru KQZ-n që ta certifikoj. Pra, nuk ja ka lënë më në diskrecion KQZ-s, a do ta certifikoj apo jo, por e ka urdhëru që ta certifikoj. Aha. Kemi vendimin e PZP-s, me të cilin vendim, nëse më lejani ta lexoj dispozitivin e këtij vendimi, pranohet pjesërisht si i bazuar apeli i subjektit politik Lista Srpska me seli në komunën e Mitrovicës së Veriut. Në dy, anulohet vendimi i Komisionit Qendror Zgjedhor me numër 358/2019 i datës 24/2019 dhe urdhërohet Komisioni Qendror Zgjedhor ta certifikon subjektin politik Lista Srpska me kandidatët për kryetar të komunave Goran Rakić, Vucina Janković, Sërgjan Vullović dhe Zoran Tadić për zgjedhjet e jashtëzakonshme që do të mbahen me datë 19 maj 2019. Nën 3, refuzohet i pabazuar apeli subjektit politik Lista Srpska në pjesën e apelit që ka të bëjë me njoftimin e prokurorisë kompetente për ekzistimin elementeve të veprës penale në raport me veprimet e antarëve të KQZ-s, dhe nën 4, hudhet si i palejuar apeli subjektit politik Lista Srpska me të cilën ka kërkuar të vërtetoj se vendimi KQZ-s me numër 358/2019 i datës 24/2019 është në kundërshtim me nenin 45 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe se me këtë vendim është shkelur e drejta pasive e votimit. Keni pra vendimin, vetëm t'ju informoj se vendimet e PZP-s janë të obligueshme. Si pas ligjit, ne kemi tashmë them urdhërin e PZP-s që të certifikohet Lista Srpska me 4 kandidatët e saj. Ne si KQZ jemi të urdhëruar që të certifikojmë subjektin politik Lista Srpska me kandidatët për kryetar të komunave. Meqense ky vendim është i obligueshëm, ne nuk kemi nevojë fare të votojmë, por mund të konsiderojmë që Lista Srpska është e certifikuar sipas urdhrit të PZP-s. Është mirë që kjo çështja e tre kandidatëve, tre nga katër kandidatëve të listës serbe, ka marrë, si të themi, rrugë të shqyrtimit ligjor dhe juridik. Kjo është shumë rëndësishme që të vërtetohet palishmëria ose jo, antikushtetueshmëria ose jo, e të drejtës së këtyre kandidatëve për të kandiduar për këto zgjedhje, marrë, si të themi, shkas ose bazë nga aktet të dërheqjeve të tyre në të cilat Kosovën e konsiderojnë pjesë të Serbisë dhe i referohen si Kosova dhe Metohija. Natyrisht që në përmbajtjen e këtij vendimi të PZP-s nuk pajtohem, unë vazhdoj të kem qëndrimin që tre nga katër kandidatët e kanë humbur të drejtën kushtetuese dhe ligjore për të marrë pjesë në këtë zgjedhje, por në aspektin ligjor dhe juridik, të cilën natyrisht do ta respektoj, duhet të trajtohet në përputhje me krejt, si të themi, dispozitat ligjore. Po, vendimi i PZP-s është i obligueshëm për të zbatuar nga Komisioni Qendror Zgjedhjeve, por është vendimi vetëm i instancës të parë në këtë rast. Nëse më lejohet, do më thënë, t'i referohem nenit 18.5 të ligjit për zgjedhje, ku thot se vendimi i PZP-s është i detyrueshëm për të zbatuar nga KQZ, përveç në rastet se apeli lejuar parashtrohet brenda kohës së parapone në gjykatën supreme. Edhe në fund të vendimit të PZP-s e kemi tek këshillat juridike që afati për ankesa, është 24 orë, unë konsideroj që vendimi PZP-s tashmë duhet edhe mund të apelohet në gjykatën supreme, sikur se që është edhe instanca e fundit e vlerësimit të kushtetueshmërisë në gjykatën kushtetuese. Në rastin konkret, në mbledhjen e sotme, përveç si njoftim, natyrisht, nuk mund të marrim vendim tjetër
përveç se një vendimi, nëse KQZ-ja është dakord për ta ankimuar vetë vendimin e PZAP-s, sepse është hedhur poshtë vendimi i KQZ-s. Në të kundërtën, nëse KQZ-ja nuk është dakord me anku vendimin e PZAP-s në Gjykatën Supreme, duhet të presim 24 orë, nëse eventualisht ka ankesa në Gjykatën Supreme, nëse jo, fillon zbatimi i këtij vendimi. Nëse ka ankesa në Gjykatën Supreme brenda 24 orëve, duhet të presim derisa të merr vendimin Gjykata Supreme. Jo mendoj që duhet të presim 24 orë se bëjmë shkelje ligjore, nuk e shikom si do themi sot qëndrimin në bëra të qarshëm fillim. Po të drejtë themelore mund të ketë cënuar edhe subjekte të tjera që janë në garë. Ngjashëm ka ndodhur me vendimin, po ja kujtoj, për rinumrim të 2017 të PZAP-s, që është refuzuar nga Gjykata Supreme. Kështu që unë kisha lutur veç për me respektuar ligjin e dispozitat, duhet të presim deri nesër në ora 16, a ka ankesa. Nëse s'ka ankesa, vihet në zbatim ky vendim, përkundër që unë nuk jam dakord, por nëse ka ankesa, duhet të presim vendimin e Gjykatës Supreme. Në të kundërtën, bëjmë një shkelje të rallë si KQZ, edhe mendoj që nuk është nevojshme.